السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e kaluar po flisja rreth Hazret Zaid bin Harithës dhe ju kisha thënë që se si ishte bërë martesa e Hazret Zainab binte Jahashit me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam më vonë. Në lidhje me këtë ju kisha thënë se do të tregoja edhe disa gjëra të tjera. Hazret Zainabia binti Jahash në kohën kur u martua me profetin sallallahu alaihi wasallam ishte 35 vjeçe. Dhe sipas gjendjes arabis, kjo moshë ishte e tillë që quhej mosha pas rinis, pra afër pleqërisë. Hazret Zainabia ishte një grua shumë e devotshme, e dëlirë dhe e pasur. Kështu që pavarësisht nga fakti që ndër të gjitha gratë e profetit sallallahu alaihi wasallam vetëm Zainabia ishte ajo që mund të barazohej me Hazret Aisha radhiyallahu anha, prapse prap Hazret Aisha duke përshkruar vetit e Zainabes thot që ajo ishte shumë e dëlirë dhe shumë e pastër shpirtërisht. Dhe shpesh thoshte që unë nuk kam parë në një grua më të dëlirë se sa Zainab. Dhe thoshte që ajo kishte shumë takva, shumë e drejtë dhe përpiqej për të mbajtur lidhjet, ishte shumë e përparuar në lëmosh, në dhënien e sadakas dhe kërkonte gjithnjë afrimin me Allahun e Madhrishëm. Por e vetmja gjë thot kishte që ajo zemërohej shpejt, por pas kësaj edhe pendohej shpejt. Pozita e saj në lëmosh, në dhënien e sadakas është e tillë që Hazret Aisha radhiyallahu anha vetë thot që një ditë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na tha: "Asra'u kunna lihaqan bi atwalikunna yadahu." Domethënë i pari që do të më bashkohet nga ju pas vdekjes time do të jetë ajo që ka duar të gjata. Hazret Aisha thot që ne kujtuam për duart fizike dhe filluam të matnim duart e njëri tjetrit, por kur pam që pas profetit sallallahu alaihi wasallam e para që ndroi jetë ishte Zainab binte Jahash, atëherë kuptuam që
fjala ishte për dordhënien e Hazret Zainabes. Pra nuk ishte një kuptim fizik, por metaforik. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan që ashtu siç prite kur u bë kjo martesë, pra e profetit sallallahu alajhi wasallam me Zaineben, hipokritët e Medinës filluan të bënin të akuzonin profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë se gjoja u martua me të divorcuaren e të birsuarit të tij. Por derisa qëllimi i kësaj martese ishte pikërisht për ta zgjesuar një zakon të keq të arabëve, Zoti i Madhrishëm e detyronte umetin musliman që t'i dëgjonin edhe këto akuza. Në lidhje me këtë, dua të them edhe diçka që në librin Ibn Saad dhe në Tibri e të tjera përmendet një histori që është krejtësisht e pavërtet në lidhje me këtë martesë. Dhe pikërisht duke u bazuar te ky rrëfim, disa të krishterë e akuzojnë profetin sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të pahishme në librat e tyre. Edhe ai rrëfim është që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një ditë pra thotë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur e martoi Zaineben me Zaidin, një ditë vizitoi shtëpinë e tyre dhe në atë kohë rastisht Zaid bin Haritha nuk ishte në shtëpinë e tij dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pa hyrë në shtëpi tek dera e thiri Zaidin, atëherë nga brenda Zainebia thiri që ai nuk gjende në shtëpi dhe menjëherë ajo vetë duke e njohur zërin e profetit sallallahu alaihi wasallam u qua dhe tha: o i dërguari i Allahut, fliofshin prindërit e mi për ty, hy brenda në shtëpi. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam refuzoi dhe u mat të kthehe. Edhe rrëfimtari vijon që nga që Zainebia u qua nga pra u brofi në këmbë, ajo nuk kishte mbulesën pra shamin dhe edhe dera e shtëpisë ishte hapur dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e pa Zaineben në këtë gjendje dhe ai nauzu billah duke u mahnitur nga bukuria e saj po kthehe duke kënduar këto fjalë: subhanallahi alazimi, subhanallahi musrifil qulub. Më thënë, i shenjtë është Allahu që është më i madhi dhe i shenjtë është Allahu që ndron zemrat aty ku dëshiron. Kur Zaid bin Haritha u kthye, atëherë Zainebia tregoi që profeti sallallahu alaihi wasallam kishte ardhur dhe kështu kishte ndodhur. Dhe kur Zaidi e pyeti se çfarë po thoshte profeti sallallahu alaihi wasallam, Hazret Zainebia citoi edhe ato që profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte. Dhe gjithashtu shtoi që unë kisha thënë që të vihynte brenda, por ai nuk pranoi dhe u kthye. Duke dëgjuar këtë, Zaidi shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam sipas këtij rrëfimi dhe tha: o i dërguari i Allahut, ndoshta ju ka pëlqyer Zainebia dhe në qoftë se doni unë do të diversohem nga ajo dhe pastaj ju të martoheni me të. Dhe rrëfimi vazhdon që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: Zaid, ki takvan e Zotit dhe mos u divorco nga ajo. Dhe pastaj rrëfimtari vijon që Zaidi e divorcoi. Ky rrëfim gjendet në Ibn Saad dhe Tibri në lidhje me këtë dhe ndonse edhe ky rrëfim mund të shpjegohe në atë mënyrë që të mos mbeten në një vend për akuzë, por e vërteta është që ky rrëfim kryekuput është i pavërtet. Dhe edhe nga rrëfimtarët dhe edhe nga rrethanat vërtetohet që kjo është e pavërtet, sepse vetë rrëfimtarët janë të tillë që tregojnë pavërtetësinë e këtij rrëfimi. Waqdi dhe Abdullah bin Amir Aslami janë të dy të cilët sipas historianëve dhe sipas studiuesve
kanë qenë shumë të pabesueshëm. Madje Vaghdiu është kaq i famshëm sa që ndoshta ndër muslimanët është më i pabesueshmi i rrëfimtarëve, dhe për të është provuar që ai ka gënyer. Ndërkohë Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që ndërkohë rrëfimi që ne kemi zgjedhur, që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi Zeidi dhe u ankua për mosmarrveshjen e tyre, dhe atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Zeidi që të kinte takva, që të kishte takva ndaj Zotit dhe të mos divorcohej nga ajo. Ky rrëfim gjendet në Buhari, pra tregon një arsye komplet tjetër, dhe këtë e pranojnë edhe miqt dhe armiqt, pra autenticitetin e këtij rrëfimi, sepse gjendet në Buhari në një libër i cili konsiderohet si më i besueshmi pas Kuranit në Islam. Kështu që sipas kriterit të vërtetësisë së rrëfimeve, rrëfimi që u përmend më sipër nga Ibn Saadi dhe Teberi është i pavërtet. Përveç kësaj, në qoftë se bëjmë një analizë të thellë, na del pavërtetësinë e saj edhe më shumë, sepse Hazrat Zainabia nuk ishte dikush tjetër por vetë vajza e hallës së profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe deri në atë kohë edhe urdhri për Shami nuk ishte zbritur, sepse urdhri i parë për mbulesën në fen islame ka ardhur pas martesës së profetit sallallahu alaihi wasallam me Zainabin. Kështu që të mendosh se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk e kishte parë deri më parë Zainabin asnjëherë, kjo është komplet e pavërtet dhe gënjeshtër, dhe asgjë më shumë se sa kaq, sepse padyshim nga përpara se ndoshte ngjarje e tillë, profeti sallallahu alaihi wasallam mund të kishte parë mira herë Zainabin, edhe i kishte të qartë edhe bukurinë dhe shëmtinë e saj, dhe nga që kishte një lidhje të afërt me të, mund të kishte parë edhe me mbulesë edhe pa mbulesë, edhe aq më tepër në një kohë kur akoma nuk ishte zbritur as urdhri i mbulesës. Dhe kjo tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam duhet ta kishte parë Zainabin më përpara, edhe në një gjendje të tillë siç rrëfehet në këtë rrëfim. Dhe gjithashtu, derisa Zainabia vetë nga shtëpia e thiri profetin sallallahu alaihi wasallam të hynte në shtëpi, është e nënkuptuar që Zainabia ishte e veshur në atë formë sa që mund të hynte vetë profeti sallallahu alaihi wasallam, sepse ajo e respektonte kaq shumë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, sa që nuk mund të dilte përpara në një gjendje të papërshtatshme, dhe kjo e mohon, e refuzon këtë rrëfim. Gjithashtu, në qoftë se shikojmë vetë dëlirsinë dhe pastërtinë e lartë shpirtërore të profetit sallallahu alaihi wasallam, ne kuptojmë që ky rrëfim është kryekuput i pavërtet. Dhe pikërisht për këtë arsye, studiuesit e kanë hedhur, e kanë dënuar këtë rrëfim, për shembull Allama Ibn Hajar në librin e tij Fathul Bari, gjithashtu Allama Ibn Kathir në tefsirin e tij, dhe Allama Zarqani në Sharh Mawahib, shkoqur kanë thënë se ky rrëfim është krejtësisht i pavërtet, madje e quajtën të padenjë dhe përmendjen e tij. Dhe jo vetëm studiuesit, por edhe njerëzit që nuk kanë ndonjë mëri personale me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe me islamin, e hedhin poshtë, e dënojnë një rrëfim të tillë duke parë kriteret e vërtetësisë së një rrëfimi. Po kështu thonë edhe studiues të tjerë, dhe jo vetëm studiuesit, edhe njerëz të pastër që nuk kanë mëri ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, e kupton që rrëfimi që thotë edhe Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi, që është treguar sipas Kuranit dhe sipas haditheve të sakta, është më i afërt për të pranuar se sa ajo që është bazuar mbi thashëtheme
të cilën e kanë thurur hipokritët dhe historianët musliman, të cilët të vetmën detyrë që ishin për t'i mbledhur rrëfime të ndryshme, pa i studiuar, pa i hulumtuar, i mblodhen dhe i futën në librat e tyre dhe më pas historian jo musliman për shkak të mërisë ndaj fesë islame i përhapën dhe i bën shënjestër të akuzës së tyre. Edhe një gjë duhet të kemi parasysh në lidhje me këtë ngjarje që Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyin thotë që kjo periudhë ishte periudha e artë e islamit kur edhe hipokritët ishin në kulmin e tyre për të lënduar profetin sallallahu alaihi wasallam në krye të Abdullah bin Ubay bin Sululit dhe ata bënin çdo përpjekje për ta realizuar planin e tyre. Edhe metoda e tyre e vazhdueshme ishte që sajonin ngjarje të paqena dhe ja ngjisnin profetit sallallahu alaihi wasallam ose ndryshonin kuptimin e një ngjarje të caktuar dhe e shoqëronin me 100 gënjeshtra edhe e përhapnin. Edhe pikërisht këtë gjë Kurani famëlart e thot në surën Ahzab edhe ajeti vjen pikërisht në kontekst të kësaj martese pra të profetit sallallahu alaihi wasallam me Zainabin. Dhe edhe aty i dërguar Allahu i Madhrishëm i referohet kësaj veprës së shëmtuar të hipokritëve. Ai thot la illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Do me thënë, nëse hipokritët, ata që kanë sëmundje në zemër dhe ata që përhapin lajme të rreme në Medinë, nuk tërhiqen, Zoti thot, ne do të ngarkojmë ty për t'i ndëshkuar ata, dhe atëherë ata në këtë qytet do të qëndrojnë shumë pak si fshinjet e tu. Edhe ky ajet pra referohet qartazi faktit që ngjarja që kanë sajuar hipokritët është e rreme. Dhe më pas përmendet që pikrisht afër kësaj ngjarje ndodhi edhe ajo ngjarja e Hazrat Aishës në të cilën hipokritët në krye të Abdullah bin Ubay bin Sululit e akuzuan për pandershmëri, për imoralitet, nauzubillah, dhe duke ndjekur atë disa musliman të dobët gjithashtu u bën pre e kësaj propagande të hipokritëve. Kështu që kjo epokë ka qenë një epokë e mbushur me intrigat e hipokritëve dhe intriga më e pëlqyer e tyre ishte që të përhapnin lajme të sajuara, të shëmtuara për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe këtë gjë e bënin me kaq mjeshtri sa që disa herë disa nga sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam gjithashtu duke mos pasur dijen e hollësishme të tyre nuk i refuzonin ato dhe kështu ato ngjarje brenda për brenda përhapnin helmin e tyre. Në situata të tilla muslimanët e mëvonshëm që u bën edhe historian dhe nuk ishin të aftë dhe nuk i studionin, nuk i hulumtonin siç duhet, i futën ngjarje të tilla në librat e tyre. Dhe siç është edhe Waqdi dhe mirë po në hadithe të sakta nuk gjenden ngjarje të tilla. Edhe studiuesit nuk i pranuan. Ngjarja e Hazrat Zainabes binti Jahash, një prej orientalistëve Sir William Muir, i cili ka shkruar për Kuranin për profetin sallallahu alaihi wasallam, që dhe pritej që ai të jepte mendimin e saktë, edhe ai ndoqi ngjarjen e përmendur nga Waqdi dhe thur një akuzë të rëndë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Në fakt
Mjori ishte një prej akuzuesve të mëdhenj të Islamit dhe kaq prite, edhe ai tha se gjoja profeti sallallahu alaihi wasallam tek po rrite në mosh, maazallah i shtohe edhe dëshira trupore. Dhe për këtë arsye, nauzubillah, ai e zgjeroi edhe haremin e tij duke shtuar martesa me shumë gra dhe e të tjera. Nauzubillah. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thot që unë jam një historian dhe si një historian dua të trajtoj këtë ngjarje pa u futur në për tema fetare edhe duke e marrë vetëm si një ngjarje historike. Kur një ngjarje historike e hedh në një drejtim të gabuar dhe tenton që ta nxjerrësh përfundimin që ke menduar, pikërisht ky është përfundimi i mjorit. Pra, pavarësisht nga ndjenjat e mia fetare dhe nga respekti që gëzon i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në zemrën e një muslimani të vërtet që bëhet i gatshëm për të flijuar për të, edhe sikur të shohim vetëm dëshmitë historike dhe logjike, ato e hedhin poshtë këtë ngjarje. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që është e vërtet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u martua me më shumë se një grua. Dhe gjithashtu edhe kjo është fakt i vërtet që përveç martesës me Hazrat Khatijen, profeti sallallahu alaihi wasallam u martua me gratë të tjera një kohë e cila ka qenë koha e tij e pleqërisë. Dhe nuk kemi duke mos pasur asnjë dëshmi të saktë dhe asnjë dëshmi të fuqishme të akuzosh një personalitet të tillë që ai gjoja pas ka pasur nevoja trupore, dëshira trupore dhe për këtë arsye është martuar kaq herë, kjo nuk i përshtatet një historiani të ndershëm. Mjor Sahibi, pra historiani në fjalë, e di që profeti sallallahu alaihi wasallam kur ishte martuar me Hatijen, ai vetë ishte 25 vjeç dhe ndërsa Hatija ishte e plakur 40 vjeçe. Dhe kjo martesë zgjati shumë vonë dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e ruajti jo vetëm martesën, por u tregua si një burr i denj për të, dhe ai do të martohe për herë të dytë vetëm në moshën 55 vjeçare me Hazrat Saudan. Edhe me këtë vazhdoi për një kohë të gjatë si vetëm duke pasur vetëm një grua. Dhe në një kohë të tillë kur ati ishin shtuar edhe përgjegjësitë fetare aq shumë sa që nuk mund të imagjinosh dot. Dhe Mjori, pra historiani në fjalë, është i vetëdijshëm edhe për faktin që në kohën e profetisë së tij vetë Mekasit në krye të Atba bin Rabias dërguan një delegacion për të bindur që profeti të hiqte dorë nga përhapja e Islamit në këmbim të martesës së ndonjë vajze të bukur që ai e pëlqente. Dhe Mjori e din shumë mirë se profeti sallallahu alajhi wasallam çfarë përgjigje i kishte dhënë këtij delegacioni. Dhe në atë kohë profeti sallallahu alajhi wasallam ishte edhe i fuqishëm dhe nuk ishte edhe aq shumë plakur, por përgjigja që profeti sallallahu alajhi wasallam i jep atij delegacioni ne e dim edhe nuk ka nevojë që të përsërisim, edhe është i ruajtur në histori dhe Mjori e di shumë mirë. Dhe Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi vijon që Mjori gjithashtu e di që deri në moshën 40 vjeçare banorët e Mekës profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam e mendonin si njeriu më i ndershëm dhe më i moralshëm,
dhe pas gjitha këtyre fakteve, Mjori kur shkruan që në një mosh mbi 55 vjeçe dhe në një kohë kur ati ishin shtuar detyrimet fetare kaq shumë, detyrimet edhe të organizimit të muslimanëve dhe të Medinës kaq shumë, saqë ai nuk kishte më kohë dhe të thuash që ati ishin shtuar dëshira trupore, është thjesht një akuzë e mbushur me mërinë personale. Për të thënë çdo kush ka të drejtë, është i lirë të thotë, është i lirë të shkruajë çfarë të dojë, por një i mençur para se të thotë, para se të akuzojë dikë, të matet mirë dhe të mos thotë një gjë që është kundër logjikës dhe kundër fakteve të tjera. Nëse Mjori do të ishte i pastër në shikimin e tij, ai do të kuptonte që martesat e profetit sallallahu alaihi wasallam që janë bërë në një moshë të pleqërisë dëshmojnë se ato nuk ishin për të plotësuar nevojat trupore, por kishin një qëllim tjetër. Sidomos në duke pasur parasysh rrethanat që ai moshën e rinisë e kaloi në një formë, në një mënyrë që edhe të njerëzit e tij edhe të tjerët i dhan titullin e eminit, pra titullin i ndershmi. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi vijon që çdo njeri që studion historinë thot do të ndaj me mua mendimin edhe unë kur lexoj që profeti sallallahu alaihi wasallam to martesa bëri në një kohë kur ati ishin shtuar jashtëzakonisht shumë përgjegjësitë dhe në atë kohë kur ai nuk kishte as kohë për të menduar për veten e tij, ai realizoi këto martesa dhe në çdo njeri i drejtë dhe i mençur e kupton që këto martesa kanë pasur arsye për të përmbushur përgjegjësitë e tij të profetësisë. Dhe këto ai kishte bërë për të realizuar përgjegjësitë e tij të si profet. Një njeri i lig kur bën një analizë e shikon me ligësi ngjarjen e tjetrit dhe një njeri i pastër kur shikon argumente që tregojnë pastërtinë e tjetrit, ai nuk ngutet për të bërë një akuzë të tillë. Madje ndodh që një njeri i lig bën një vepër mirë po e bën me një synim të keq, edhe të njëjtën vepër e bën një njeri i pastër, por e bën me një synim të pastër. Gjithashtu ne duhet ta dimë që qëllimi i martesës në Islam nuk është që thjesht me mashkulli dhe femra të plotësojnë kërkesën trupore, por madje ata është që ata të fitojnë pastërtinë. Kështu që një njeri të kërkosh synimin e martesave të një njeriu i cili çdo çast ka kaluar në pastërtinë e skajshme, që synimi i martesave të tij pas ka qenë pa pastërtia shpirtërore, tregon në radh parë pa pastërtinë e akuzuesi edhe jo diçka tjetër. Prandaj Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që nuk dua të shkruaj më shumë se kaq në lidhje me këtë akuzë të Mjorit. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Që ne Allahut i kërkojmë ndihmë për atë që ata përshkruajnë. Edhe Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar alayhi salatu selam tregon një pikë interesante për këtë ngjarje në një hutbe të nikahut. Ai thot, e lexoj, citoj, ai thot se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam martoi vajzën e hallës së tij me Zeidin. Ne nuk mund të themi që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk kishte bërë istihara, nuk kishte bërë lutje
nuk ishte mbështetur tek Allahu para se ta bënte këtë martesë. Të gjitha këto gjëra profeti sallallahu alaihi wasallam patjetër duhet të kishte bërë. Duhet të kishte bërë istihara, duhet të kishte bërë lutje, por pavarësisht nga kjo, Allahu i Madhrishëm nuk solli sukses përpjekjes së tij. Ai thotë që arsyeja e vërtet duket që Allahu i Madhrishëm donte t'i tregonte njerëzve që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka asnjë djalë, pra nuk ka asnjë pasardhës mashkull, qoftë biologjik, qoftë një që pranohet nga ligji i vendit, pra që vjen në formë birësimi. Ai biologjikisht nuk kishte asnjë fëmijë mashkull, por kishte një që vinte nga ligji i vendit të cilin ai e quante të birësuar, dhe pikërisht Zeidi, pra. Dhe duke bërë një ngjarje të tillë, Allahu i Madhrishëm provoi që pasardhësi është vetëm ai që është biologjik, dhe ajo që caktohet në bazë të ligjit të vendit nuk gëzon ato të drejta që gëzon pasardhësi biologjik. Pra, për të treguar këtë gjë, e vetmja mënyrë ishte që pra ky zakon i arabëve të thyhe dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam të martohe me të divorcuaren e Zeidit. Po të donte Allahu do të përmirësonte marrëdhëniet e Zeidit edhe të Zeinebes. Pavarësisht se profeti sallallahu alaihi wasallam u lut Zotit për të u mbështetur tek ai, bëri përpjekje, por urtësia e hynore ishte që Zeidi të divorcohe nga ajo dhe ajo të vinte si grua e profetit sallallahu alaihi wasallam, në mënyrë që të provohe se i birësuari nuk është i barabartë me pasardhësin biologjik. Pastaj Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan në lidhje me të drejtat e skleverve që lirohen dhe si profeti sallallahu alaihi wasallam u jepte drejtat. Ai thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam për të larguar mentalitetin e arabëve u jepte shumë të drejta atyre që ishin sklever, por që profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte liruar. Edhe shumë herë ndër këta, ata që ishin të aftë, profeti sallallahu alaihi wasallam u jepte depozita. Edhe ne kemi thot rastin e Zeid bin Harsës, i cili ishte sklavi i liruar i profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam atë e caktoi si komandant, madje krye komandant në shumë prej betejave që dërgoi. Dhe kur njerëzit u ankuan profetit sallallahu alaihi wasallam, ju përgjigj që ju keni akuzuar për Zeidin, pasha Zotin, jo vetëm Zeidi, por edhe djali i tij Usama janë të aftë të drejtojnë përgjegjësitë që i kam ngarkuar. Dhe të dy janë njerëzit e mi të dashur. Pas kësaj, për këtë deklaratë të profetit sallallahu alaihi wasallam, sahabët ju nënshtruan edhe kuptuan që në Islam nuk ka asnjë epërsi i liri mbi sklavin, por epërsia është vetëm mbi takvan dhe mbi aftësitë personale. Dhe përveç kësaj, duke dhënë vajzën e hallës, pra Zeineben binte Hajash, Zeidit bin Haritha si për grua, profeti sallallahu alaihi wasallam provoi që njerëzit e tillë nderohen edhe në këtë formë. Dhe është e çuditshme që pikërisht në gjithë Kuranin
i vetmi sahab që përmendet me emër është pikërisht Zaid bin Haritha dhe asnjë sahab tjetër jo. Pra që ishte sklavi i liruar i profetit sallallahu alaihi wasallam. Duke treguar më tej mënyrën e Islamit për të liruar skleverit, Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan që skleverit që janë liruar në mënyrë islame duken që në shoqëri gëzuan pozita të larta. Në sahabët Zaid bin Haritha ishte një sklav i liruar, por ai kishte aftësi të tillë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam për shkak të aftësisë së tij caktoi kryekomandant në shumë nga veprimet ushtarake që u zhvilluan. Madje edhe njerëz të mëdhenj si Khalid bin Walidi dhe të tjerë u caktuan nën komandën e tij. Hazrat Zaidi mori pjesë në betejën e Bedrit, Khandekun, në betejën e Hudaybia, e Khaybar e të tjera bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Zaidi ishte një prej shigjetarëve të Zotë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do të shkonte në betejën Banu Mustaliq, e cila u zhvillua në Shaban të vitit 5 pas hijretit, Hazrat Zaidin e caktoi si emir të Medinës. Hazrat Salma bin Aqwa thot që unë kam marrë pjesë në 7 betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe në 9 beteja të tjera ku profeti sallallahu alaihi wasallam nuk kishte marrë pjesë. Dhe në të gjitha ato i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam caktoi Zaid bin Harithën si kryekomandant mbi ne. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kurdo që dërgoi Zaidin si në një ushtri, atë e caktoi si emir. Madje ajo thot që nëse Zaidi do të jetonte më shumë, atë do të caktonte edhe më vonë në për beteja të tjera si emir. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyin shkruan që beteja Safwan, e cila gjithashtu quhet beteja Bedr e parë, që u zhvillua në vitin 2 pas hijretit, ai shkruan që pas betejës Ushaira, kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam sa kishte ardhur në Medinë dhe 10 ditë kishin kaluar, që një kryetar i Mekës, Qarz bin Jabir Fehri, erdhi me disa ushtar dhe sulmoi kullotën e Medinës dhe kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mori vesh, ai më herë dërgoi Zaidin bin Haritha bashkë me disa sahab dhe e ndoqën deri në Safwan, që është afër, një vend afër Bedrit. Kësaj i thon edhe beteja e parë e Bedrit. Dhe ndërsa gazva Ushaira është ajo, në lidhje me këtë duhet të tregoj shkurtimisht këtu, që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duke marr lajmet e synimeve të ligat të mohuesve, doli nga Medina dhe ndoqi vijën bregdetare derisa të mbriti në vendin e quajtur Ushaira, sepse aty do të ishin Kurejshet me ushtrinë e tyre, dhe mirë po Kurejshet u larguan dhe profeti sallallahu alaihi wasallam bëri marrëveshje me fisin që banonte atje, që jetonte atje, dhe marrëveshje për paqe. Kështu që mohuesit që ishin mbledhur atje u larguan para se profeti sallallahu alaihi wasallam mbërinte aty, por profeti sallallahu alaihi wasallam shkoi dhe bëri marrëveshje për paqe me fisin që banonte në atë pjesë. Dua të tregoj shkurtimisht edhe ndryshimin
mes dy fjalëve që përdoret në historinë islame, një që ghazwa, një tjetër që është seria. Ghazwa është ajo që i referohet betejës në të cilën merr pjesë vetë profeti sallallahu alaihi wasallam. Mund të jetë edhe betejë, mund të jetë edhe në një udhëtim, por për çështje në gjendje lufte. Ndërsa seria është udhëtimi ose beteja ku profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka marrë pjesë dot. Gjithashtu duhet të tregoj që ghazwa dhe seria, të dyja këto nuk janë të kushtuzuara që patjetër atje të jetë bërë gjakderdhje ose luftë, por çdo udhëtim i cili bëhet për shkak të gjendjes së luftës është quajtur ghazwa ose seria. Pra, siç ishte edhe ky udhëtim që u quajt ghazwa Ushaira, pra beteja Ushaira. Por nga që ishte bërë me synimin për të parandaluar një sulm ose për të parandaluar sulmet e Kurejshve, edhe kjo në historinë islame quhet ghazwa. Pas mbarimit të betejës së Bedrit, kur profeti sallallahu alaihi wasallam po nisej nga Bedri drejt Medinës, atëherë ai e dërgoi Zaid bin Harithën drejt Medinës që ai të hynte i pari dhe të njoftonte banorët e Medinës për fitoren. Kështu që profeti ai përpara se të mbërrinte profeti sallallahu alaihi wasallam i njoftoi banorët e Medinës për fitoren dhe sahabët e Medinës u gëzuan nga fitoria e parë e muslimanëve, po të cilët nga ana tjetër ishin të trishtuar për shkak se ishin të privuar nga pjesëmarrja në këtë betejë të famshme dhe gjithashtu ata ishin të hidhuruar edhe për shkak se vajza e profetit sallallahu alaihi wasallam Ruqayya binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kishte ndëruar jetë edhe pikërisht për shkak të saj Hazrat Usmani, i cili ishte bashorti i saj, nuk kishte marrë dot pjesë në këtë betejë dhe do të kujdesej për të. Hazrat Zaid bin Haritha siç ju thash që ishte komandant në shumë beteja, në njëra prej tyre ishte që ajo që u zhvillua në vitin e tretë pas hijretit që quhet Qarda. Hazrat Mirza Bashir Sahibi thot që Banu Sulaim dhe Banu Ghatfan ishin ata që sulmonin muslimanët vazhdimisht. Kur muslimanët dolën nga Medina dhe Kurejshet deri në këtë kohë thot ndiqnin vijën bregdetare për të shkuar në veri për tregti. Dhe tani që në këtë zonë ishin më shumë nga ato fise që ishin aleat me muslimanët, ata zgjodhen tashmë vijën tjetër edhe zonën e Nejdit. Pra më përpara ata shkonin nga zona e Hijazit, tani do të shkonin nga zona e Nejdit dhe në këtë zonë shumica e fiseve ishin ata të cilët ishin aleat me Kurejshet dhe jo vetëm, ata ishin edhe armiq të muslimanëve. Dhe tani që mohuesit bënin një udhtim të tillë, atëherë muslimanët kishin akoma më shumë nevojë që të kujdeseshin ose të merrnin lajme ose të parandalonin çdo sulm që mund të bëhe, sepse Kurejshet do të shkonin përmes atyre fiseve që ishin edhe armiq të muslimanëve dhe ata mund të bënin në një sulm të beft duke pra në Medinë, duke u bashkuar forcat e tyre. Për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi një ushtri në komandën e Zaid bin Harithës, i cili me shumë mjeshtri dhe më shumë trimëri arriti ta parandalonte këtë udhëtim të Kurejshve dhe Kurejshet janë mbathën duke lënë gjithçka, pra plaçkat dhe Hazrat i thot që kjo parandalim ishte i nevojshëm që
Kureshët të mos fitonin guximin dhe të tërhiqeshin dhe të merrnin nismën ose hapat për të bërë paqe me muslimanët ose për të mos vijuar tentativat e tyre të luftës, pra për të dobësuar fuqinë e tyre. Hazrat Zaidi me shumë mjeshtri e realizoi këtë mision dhe në Najd e parandaloi këtë udhëtim të Kurejshve dhe duke parë këtë sulm të beft nga muslimanët, Kurejshët janë mbathën dhe Zaidi bashkë me shokët e tij u kthyen në Medinë me shumë plaçka lufte. Disa historianë shkruajnë që Ferati ishte një njeri i cili i udhëhiqte Kurejshët në këtë udhëtim që u robrua dhe që më vonë u bë edhe musliman. Por në rrëfimet e tjera tregojnë që ai do të bëhej musliman dhe pastaj do të mërgonte në Medinë. Hazrat Aisha tregon që kur Zaidi u kthye në Medinë, profeti sallallahu alaihi wasallam ishte në shtëpinë time, ai trokiti në derë, profeti sallallahu alaihi wasallam doli dhe e mirëpriti, e përqafoi dhe puthi. Në Shaban të vitit 5 pas hijretit, profeti sallallahu alaihi wasallam bëri thirrje për të shkuar drejt Banu Mustalikut. Dhe sipas disa transmetimeve, pikërisht Zaid bin Harsën, profeti sallallahu alaihi wasallam caktoi emir të Medinës. Profeti sallallahu alaihi wasallam atij dha flamurin e muslimanëve edhe në një rast tjetër, pra në betejën e Hendekut. Kjo përmendja e Hazrat Zaidit do të vijojë edhe më vonë. Tani kemi një gjenaze, kemi një lajm të trisht. Erdhi gjenazja? Zonja Mariam Salman Gul sahiba, e cila ishte e bija e Mubarak Ahmad Siddiqi sahibit, më 17 qershor në moshën 25 vjeçare ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Vetëm para pak ditësh u njohën me sëmundjen, u shtrua në spital, mirë po caktimi i Zotit mbizotroi dhe ajo nuk mbijetoi dot. Kushdo që më takoi tha që ishte një vajzë shumë buzëqeshur, e dashur dhe namazet i falte rregullisht, ishte ndihmonte të varfrit, kishte lidhje dhe dashuri të veçantë ndaj xhamatit dhe kalifatit, dhe ajo la pas prindërit dhe bashortin dhe përveç tyre 2 vajza të vogla, Najabin dhe Zeriabin. Najab 5 vjeçe dhe Zeriab 1 vjeç e gjysmë. Mariam Salman sahiba, nana e saj, pra Gul Mubarak sahiba, shkruan që në 6 javët e fundit kam pasur 3 fatkeqësi. Pra ajo shkruan që së pari i ndroi jetë vllai Gul Mubarak sahibi, pastaj motra dhe pas tani vajza. Allahu i dhën durim të përsosur dhe kuraje për t'i përballuar këto fatkeqësi. Mariam Salman sahiba ishte sekretare për të antarësuarit e reja në xhamatin Epsom të Anglisë. Ajo ishte, siç u thash, gjithmonë buzëqeshte. Presidentja e grave të xhamatit të zonës së saj shkruan që Mariam sahiba ishte kaq e shkëlqyer në punën e tij sa që ahmedianet e reja që vinin në xhamatin ton ndjenin një afrimitet me të, dhe një nga këto gra që sapo pranuan xhamatin, Ferida Nelson, thotë që kur po merja pjesë për herë të parë në takimin e xhamatit, kisha një frikë se do të ndjeja vetëm, por sa erdha dhe e pash Meriemen,
më buzëqeshi, më përqafoi dhe qëndroi kaq gjatë pranë meje saqë u ndjeva sikur ajo ishte motra ime dhe më pas vizitonte vazhdimisht shtëpinë time dhe më tregonte bekimet e xhamatit dhe të kalifatit. Gjithashtu është edhe një antare tjetër që ishte antare e re, Andelip Saheba, gjithashtu thotë që sipas mendimit tim çdo sekretare për antaret e reja të xhamatit të duhet të jetë sikur Meriemja. Mbaj mend kur kam takuar për herë të parë, me kaq shumë dashuri më takoi, më përqafoi, saqë më duk sikur gjeta një motër, me të vërtetë. Dhe më pas thotë që ajo e vizitoi edhe shtëpinë time, solli dhurata, çokoladata fëmijëve të mi, vazhdimisht në telefon dhe në takime më kontaktonte. Shpesh duke biseduar si shoqe flisnim për xhamatin, për kalifatin, për sistemin e xhamatit dhe vetë bëhe pra shoqe e antareve të reja të xhamatit. Dhe tani kjo antare re që shkruan thotë që për shkak të edukimit nga ajo, unë tani jam bërë general secretary, pra sekretare e përgjithshme e zonës sime në xhamat. Ajo kishte shumë pak të ardhura dhe ato kursente dhe i shpenzonte në rrugën e xhamatit, në rrugën e Zotit. E ndjera, pra, madje babai Mubarak Siddiqi sahibi, babai i së ndjerës shkruan që vajza ime rregullisht i ndjeqte hutbet e huzurit, pra hutbet e mia, për hutbet e mia thot, dhe gjithnjë besimit i jepte përparësi mbi botën. 2 ditë para se të ndronte jetë, ishte mbledhja, takimi shura i antarëve të xhamatit të Anglisë dhe unë i thash Meriemi ndërkohë ishte në reanimacion, i thash që do të marr leje dhe nuk do të shkojë në këtë takim. Dhe mirë po ajo më tha që jo, mos u shqetëso për mua, për shkakun tim mos e lër një program të xhamatit, sepse Mesiu premtoi alayhi salatu sallam, ne kemi bërë bejt me Mesiun premtoi alayhi salatu sallam që besimi do të japim përparësi mbi botën. Ajo shkruante edhe poezi në gjuhën angleze dhe në gjuhën urdu. Një poezi që ka shkruar një përmbledhje e vargjeve të para të saj poezie është që kur ju do të filloni një vepër të mirë, do të hasni patjetër vështirësi, njerëzit do të dyshojnë në sinqeritetin tuaj. Lini njerëzit të bëjnë punën e tyre dhe ju vazhdoni punën tuaj. Po kështu ajo shkroi poezi edhe në gjuhën urdu për kalifatin, edhe për temat e tjera. Ajo ishte shtruar në St. George's, spitalin St. George's pra, të Londrës, dhe infermiera ishte një grua gjermane. Ajo thotë që duke biseduar me Meriemen më duk sikur po bisedoja me një angel. Kur në Angli në ditët e verës, pra kur bëhej shumë vap, ajo i ruante ujë në frigorifer, më pas me ato vajzat e vogla qëndronte në jashtë shtëpisë dhe mbante në tavolinë disa çokolata dhe aty shkruante gjithçka falas. Dhe anglezët kalonin edhe shikonin stendën edhe habiteshin. Një grua angleze thot një ditë që e pyeti se si të ka ardhur kjo ide edhe pse po bën gjithë këtë, që njerëzve u shpërndan çokolata dhe ujë të ftoftë në këtë vap. Ajo që e përgjigjur që kisha një javë pushim për fëmijët dhe desha të tregoja që kështu ne gjejmë lumturi duke shpërndar dashuri. Edhe ajo grua tha që unë harxoj mijëra pound britanik pra për të dalë për pushime, për gjetur lumturi dhe nuk gjej. Edhe pikrisht kjo është mënyra që ti duke të qëndruar në shtëpi e gjen atë që unë nuk gjej dot duke harxuar mijëra pound, thotë ajo. Gjithnjë jepte përparësi, gjithnjë bënte përparësi ose pra shpejtonte për të dhënë selam dhe për të pyetur gjendjen të tjerëve, dhe një vetje e saj ishte gjithashtu që kërkonte gjërat e mira tek të tjerët, edhe pastaj i lëvdonte, buzëqeshte
ishte shumë e mbështetur tek Allahu i Madhrishëm, gjithnjë tregohej mirënjohës Allahut, Allahu e mëshiroft dhe e mbuloft me faljen e tij, dhe ashtu siç kjo vajzë shpresonte tek Zoti i Madhrishëm, Allahu i Madhrishëm t'ia tregoi dashurinë më shumë se sa ajo, dhe ja ngrit nivelet në xhenet. Zoti i ruajt vajzat e saj gjithnjë, dhe gjitha lutje që ajo pra e ndjera bëri për fëmijët, për vajzat e saj, Zoti u pranoft, dhe gjithashtu prindërve Zoti u dhën durim dhe kuraje për të përballuar këtë vështirësi, këtë fatkeqësi, dhe gjithashtu edhe Zoti i dhën kuraje dhe durim bashortit, dhe e bëf që ai të bëhet edhe bab edhe nën për vajzat e tij. Pas namazit të xumas do të udhëheq në namazin e xhenazës. Unë do të dal jashtë, ndërsa ju qëndroni këtu dhe bashkohuni me mua. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.